Atëherë Ana, tek faqa 81, po. Kryemi shkruan për menun e drekës së Bajramit. Po. Më fol pak më shumë, lutem, ose edhe mund ta lexoni duke e cituar më sakt. Atëherë, mund ta lexoj sepse është shumë e bukur, duke qenë që këto janë dije që ne i kemi humbur edhe në nivel kulinar, sepse kërkojnë dhe kohë shumë më të madhe për të përgatitur. Do më lexosh kabunin? Unë dua të të lexoj atëherë, mund të të lexoj për shembull tutmaçin. Mund të lexoj qeshqekun? Qeshqeku me 3 lloje gruri? Qeshqek, po. Atëherë. Ajo përfshin të qeshqekun me 3 lloje gruri, pasi siç e shpjegonte Safeti, 3 lloje duheshin që gjuha të ndjente e të shtypte 3 kokra të ndryshme që kishin 3 kohë të ndryshme zjerjeje. Kështu, ndërsa gruri thekzi mbetej i plot, 2 llojet e tjera të grurit shpërthiqeshin më shpejt dhe shërbenin për të trashur lëngun. Tek obori shtëpisë së Berkut, rrihej gruri në një havan bronze të kallajisur nga brenda. Pastaj hidhej në një kaike të përfushtë dhe fryej lehtë për ta dlirur nga herdhet e kashtëzat. Më pas zjehej me zjarr të avash në lëngun e ndyrë të qafës së dashit. Mbas zjerjes deri në zbrujtje, kriposej, derdhej në një tepsi porcelani, ndryshe e quajtur fajancë. Ne e zotë lexoja këtë sepse lidhem me fajancën që folëm shpar. Shënjoheshin do grobza të vogla me luk mbi sipërfaqe, të cilat mbusheshin me të lëndë të tretur që i derdhi sipër. Dhe i quaj fajanc, sepse kjo është tamam në rastin e metonimisë, sepse ishin enë që prodhoheshin pikërisht në fajanca. Dhe në Shqipëri hyrën me emrin fajanca, që pastaj i dhan dhe emrin. Një tjetër ushqim i hollë që pak mbahet mend dhe ende gatuhet, ishte ai që tiranasit quanin tutmaç. Po. Hape një petë rumbullake, brumi zën me vezë dhe ndahej në 4 orë të vegjël me brinj 5 cm, ose 5 cm është më sakt. Në mes të çdo 4 orë shtrije një hartë gjigatuar me mëlçi pule, qep, piper, të verdhë veze, oriz dhe pak majdanoz i grirë hollë. Mbylleshin 4 kindat e 4 orit, si një boçë e vogël, dhe ashtu të mbyllur fërgoheshin në vaj e më pas vlojeshin për 5 minuta, në avullin e lëngut të pulës. Ajde, gatim, ajde. Por pa e cikur lëngun, për t'i arritur kësaj në një tenxhere ku kishte një gisht lëng pule, vije një këmbëz e posaçme me vrima, e mbi të rreshtoheshin tutmaçat e skuqur. Tenxherja mbulohej me kapak, e vije mbi zjarr, e kështu ato zbruheshin vetëm nga avulli. Është interesant si një emër të tillë, tumaca, ë? Tumaca, po. Tumaca. Tumaca që e kanë dhe të arbëreshët. E gjejmë edhe tek arbëreshët ku shenjon makaronat e mbushura. Shumë e bukur kjo, ta ketë parasysh Albana e rrezës diellit për ta gatuar. Tumacat. Ne themi edhe për diçka themi për shkak që është bosë tutmoç, domethënë që është diçka që është si një çitme, po. E themi edhe ne ende sot.